Mirë, do të flasim për aktualitetin politik. Jemi në fushatë elektorale. Dy forcat e mëdha politike, zoti Rama për Partinë Socialiste dhe zoti Basha, kanë zhvilluar takimet e shumta tash për të thënë me elektoratin e tyre. Do të flasim si fillim për Partinë Socialiste, zhvillimet rreth saj. Kam Klevin Mukën, kolegun ton nga politika, për të folur për Partinë Socialiste dhe fushatën e saj. Klevin, më mbroma, të përshëndes. Atëherë, çfarë takimesh ka zhvilluar kryeministri sot dhe nëse mund të ndalemi në një veçori, kemi dëgjuar nga kryeministri ditët e fundit shprehje disi të çuditshme në raport me retorikën e zakonshme të politikës, ku në mënyrë figurative ai ka marrë mbrojtje edhe zotin Basha, siç është artikuluar. Pra, si mund t'i shpjegojmë këto artikulime të kryeministrit? Po Arlind, sot nga Dibra, kryeministri Rama ka deklaruar se do ta nxjerr nga tuneli që është futur Partinë Demokratike. Kryeministri madje sot është shfaqur i hapur për një bashkëpunim me Partinë Demokratike dhe me liderin e saj Luzin Basha, në rast se ai diferencohet nga presidenti Ilir Meta dhe nga ish kryeministri Seli Berisha. Në fakt është hera e disat që kryeministri bën një thirrje të ngjashme, është në kuadër të retorikës së tij se kryetari i opozitës Luzin Basha përdoret nga presidenti Ilir Meta dhe nga ish kryeministri Seli Berisha.